Të dashur miq, zgjodha një poezi për ju nga autori Hamit Mehmeti Çeliku, të cilën e shkroi me rastin e manifestimit Dita e Plisit që u mbajt me 27 tetor 2018 në Mitrovicë dhe Boletin te Kulla e Isa Boletinit. Kësula. Isha i vogël pyta gjyshin plak, ç'është kësula e bardhë që ke në kokë? Me buzëqeshi fshiu djersët e ballit më tha, kësula është simbol i shqiptarit. Është vula jonë e lartësisë, vjen nga koha e pellazgisë, është dhuratë nga zana e malit në këtë tokë ta mbajmë djalë mas djalit. Këtë kësulë plis të bardhë e kanë mbajt breza me radhë, e mbajtën Pirro dhe Odiseu, Agroni, Genti dhe Skënderbeu. Labë, Malësorë, Dardanë e Çamë, të gjithë Shqipninë që e quajnë nanë. Me krenari e mban shqiptari dhe u mbajt djalë pas djali. Kësulë të bardhë në krye kam, se ma lanë babë e nënë, para botës jam krenar, jam pellazg, ilir, shqiptar. Me 28 tetor 2018.